Gjatë vizitës në qarkun e Gjirokastrës, Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri pa nga afër investimet e kryera në dy prej fushave të prekshme që kanë të bëjnë me ujësjellësat dhe rrjetin elektrik. Qarku i Gjirokastrës do të përfitojë nga investimet e kryera nga qeveria në rrjetin elektrik dhe ujësjellës kanalizimi. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri ishte në qytetin e Gjirokastrës ku pa nga afër fazën e parë të investimit në rrjetin e ujësjellës kanalizimeve. Gjiknuri tha se investimet në rrjetin e ujësjellësave kapin vlerën e 3.3 miliardë lekëve. Ku është sistemi i depove dhe pompat, një investim i qeverisë shqiptare me KfW-n gjermane, një fazë e parë përfunduar dhe shumë shpejt pritet të filloj faza e dytë për gjithë bashkinë e Gjirokastrës. Sot që flasim, pjesa më e madhe e qytetit ka furnizim me ujë 24 orë dhe me përfundimin e fazës dytë që fillon këtë vit, i gjithë qyteti Gjirokastrës do të ketë furnizim me ujë për 24 orë. Do të filloj investimin në rrjetin e shpërndarjes së ujësjellësit në qytetin e Tepelenës, në qytetin e Memalijeit, po vazhdon investimi shumë i rëndësishëm në bashkinë e Përmetit dhe në Kulcyr, si dhe investimi që është duke vazhduar në bashkinë e Dropullit. Gjiknuri ishte më pas në stacionin elektrik të Gjirokastrës ku një afër me investimet e kryera nga operatori i shpërndarjes në këtë zonë. Investimet vazhdojnë në sektorin elektroenergjetik. Tu jemi është një shembull konkret që janë bërë investime të konsiderueshme për përmirësimin e rrjetit dhe nga informacionet e fundit që kam dhe nga administratorët e OSHE-s, humbjet në Gjirokastër kanë arritur në nivelet ulta historike për rreth 17%. Që është nga humbja, themi, niveli më i ulët i humbjeve, po të shikojmë historinë e këtyre viteve të fundit.